Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 grad. Lidhur me zbardhjen e atentatit i cili ndodhi mbrëmjen e Sentës në Tiranë, të cilën u vran dy persona dhe ka mbetur i plagosur një person i tretë, është duke u hetuar të paktën në tri pista. Policia dyshon se pistat e këtij atentati vijojnë për hakmarrje dhe deri tek pazaret e drogës, apo përfshin edhe xhelozinë. Për zbardhjen e atentatit të ndodhur mbrëmjen e Sentes në Tiranë ku vran dy persona dhe mbeti i plagosur një i tretë, po hetohet në të paktën tri pista. Nga hetimet paraprake, të cilat lidhen me të kaluarën e viktimave dhe personit të plagosur, si dhe me provat që janë gjetur në vendngjarje, policia dyshon se pistat e këtij atentati variojnë nga hakmarrje dhe deri tek pazaret e drogës apo edhe xhelozi. Kështu, e shkuara e personit që mbeti i plagosur në këtë ngjarje, Elvis Gaçaj, e ka detyruar policinë që të përqendrojë një pistë hetimi se objekti i atentatit mund të ketë qenë pikërisht ky person, pasi rezulton i dënuar më parë me vrasje dhe plagosje. Edhe e kaluara e Kevin Rugovës, njërit prej dy personave të cilët kanë mbetur të vdekur dhe konflikti që ka patur disa ditë më parë me një mikun e tij, dyshuar për çështje droge, ka ngritur një tjetër pistë për grupin e hetimit. Pista e tretë ka të bëjë me sendet e gjetura në çantën e 29 vjeçares që gjeti vdekjen nga plumbat, Aurora Oksian. Sipas policisë, vajza kishte në çantë një faturë që vërtetonte se kishte tërhequr një shumë të konsiderueshme parash nga një bankë dhe kishte edhe një bilet avioni për në Londër ku kishte familjarët e vet. Mes pistave të hakmarrjes, prishjes së pazareve në trafikun e drogës dhe pastrimit të parave, hetimi në këtë atentat ende nuk ka marrë një drejtim konkret për zbardhjen e tij. Policia ka ngritur dyshimet e para mbi autorsinë e krimit, ndërkohë që për çdo informacion shtesë ka vendosur një shpërblim prej 10.000 eurosh, për këdo i cili di gjithçka mbi ngjarjen në fjalë, duke garantuar anonimatin e personit. Pjesa analizës për zbardhjen e ngjarjes është edhe një armë automatike tip Kalashnikov gjetur në lumin e lanës nga forcat rinia para ditën e së premtes. Arma u gjet pak metra larg vendit të ngjarjes dhe dyshohet se mund të jetë përdorur në krim. Megjithatë, analizat balistike do të vërtetojnë nëse bëhet fjalë për armën e vrasjes së dyfish dhe plagosjes së një të treti, apo për një armë të hedhur në lanë prej kohësh.